Shpallja e koalicionit parazgjedhor mes LSDM-s dhe Lëvizjes Besa ka acaruar partnerin aktual të socialdemokratëve, Bashkimin Demokratik për Integrim. Izet Mexhiti e pranon se si partner me LSDM-n kanë pasur probleme, por duke komentuar fjalet e Zaevit dhe Kasamit se në koalicionin e ri nuk do të lejohen shantazhe, Mexhiti tha se kushtet e BDI-s kanë qenë për të mirën e shqiptarve. Përveç që kërkojnë votën e maqedonasve, ata por kërkojnë edhe partnerë shqiptar që mos lejojnë shantazhimin. Fatkeqësisht u gjeta dhe një parti marginale shqiptare që u shkri në naracionin e parandalimit të shantazhimit të partive maqedonase nga anë e shqiptareve, e që është kushtzimi për drejtësi jo selektive, për vende pune për shqiptarët, për zhvillim ekonomik në zonat shqiptare e kështu me radhë. Mexhiti pohon se BDI ka kushtëzuar partitë maqedonase për çështje si zgjidhja e kontestit të emrit, për integrimit euroatlantike, për dygjusin dhe për të pasur kryetar kuvendi shqiptar. Nuk mund të haron as Zoran Zaev, as lidhja socialdemokrate, se pa BDI-n nuk do kishë ndryshim që sot Maqedoninë të sjellë në NATO. Sepse, si humbës prak, 29 deputet, ishë pikërisht Bashkimi Demokratik për Integrim faktori kryesor, për të kriju një shumis duke e thy parimin fitus, dhe me thonë duke i thy parimet e veta, vetëm në funksion që sot Maqedoninë ta kemi në NATO dhe në Unionin Evropian. Mexhiti theksoi se qeveri në këtë vend nuk mund të ketë pafituesin shqiptar në zgjedhje demokratike të cilin e përcakton vullneti i shqiptarve dhe jo vullneti i, siç tha, sojuzave dhe kancelarive. Nga ana tjetër, kreu socialdemokrat Zaev i një arritje të përbashkë këta LSDM-BDI, por u thot integristëve se s'ka më fitore për ta dhe se koalicioni i ri do të fitoj edhe në një sinjë gjashtë, aty ku sipas informacioneve do të përballen Ali Ahmeti dhe Bilal Kasami. Jas bi poraçall na nashjo cegashën koalicionin partner. Unë do t'i sugjeroja partnerit tonë aktual që të mos i gënjej mendja, koalicioni LSDM-Besa edhe partitë të tjera do të jenë fituese në këto zgjedhje, jo BDI-ja. Edhe atë në njësitin zgjedhore 6, ku më së shumti matet ndikimi i bashkësisë më të madhe në vend, shqiptarve. Këtu duket kush është fituesi dhe unë vërtetoj se bashk do të jemi fitues në zonën 6. Për deklaratat e Mexhitit, përmes Facebookut reagoi edhe sekretari gjenerali i Lëvizjes Besa, Arianit Hoxha. Nuk ja vlen të komentohen deklaratat e eksponentëve të dujt, sidomos kur flasin ende për parimin e fituesit, që vetë e shkelën, aq më tepër kur shqiptarët i kanë dhënë 20 deputet, por ata me sjuzët e tyre krijuan monstra politike si Nikola Gurevski, që për 8 vite bashkë qeverisje vëmëro të pëmne duj në përkëmbën gjithçka që ka të bëjnë me shqiptarët. Ndonë se vazhdimisht ishte folur për probleme në bashkëqeverisjen LSDM-BDI, tundja e madhe e themeleve të bashkëpunimit të tyre ndodhi dje kur LSDM-ja dhe Besa firmosën koalicion parazgjedhor. Një gjë të tillë ditë më parë kanë bërë edhe Alianca për Shqiptarët dhe Alternativa. Kreu opozitës maqedonase Vëmëro DPMN dje tha se me shumë gjasa s'do të ketë koalicion parazgjedhor me ndonjë parti shqiptare. PDSH-ja dhe RDK-ja ende nuk dihet se si do të veprojnë.